Odeta Dishnica dhe Ervis Koçeku janë dy prej solistëve të baletit Gjizel, i cili është ngjitur në skenën e teatrit kombëtar të operës dhe baletit. Ata sjellin historinë e pamundur të dashurisë me sy të rinjve përmes kërcimit që shndërrohet në një dialog dashurie. Vepra me dy akte, me një mesazh të fortë, përmbledh elementët klasik të legjendës së lashtë gjermane dhe për herë të parë në skenën shqiptare, është të vënë në vitin 1988. Baleti Gjizel është një balet i cili është hyrë në repertorin botëror. Unë e shijoj jashtë mase, edhe pse kam kërcyer disa herë të tjera. Do të thotë që sa herë e vë në skenë ka veçantinë e saj. Ka një dramë shumë të fuqishme që momentin kulminant e adhuroj. Duke menduar që është një balet romantik, është dhe një prallë, do të thoja, të futë shumë thellë brenda në të gjithë komponentët që përmban baleti, por që duke qenë se i përket një prallë, jo çdo gjë është realitet. Edhe pse shfaqja ka një produksion të rësisht të ri në skenografi, kostume apo strukturë skenike, ajo u realizua mbi të njëjtën ide koreografike. Për Ervis Koçekun, këto janë debutimet e para si solist, ndaj dhe vështirësit janë të mëdha. Është diçka shumë e vështirë, duke qenë që duhet të ndjekësh muzikën, ta shprehësh nga ana interpretative me duar, me lëvizje, me mimikën e fytyrës, por duhet të kesh parasysh edhe teknikën e baletit klasik që është shumë strikte dhe është goxha e vështirë. Duhet të jetë janë të gjitha pozicionet që duhet mbajtur dhe mesazhi që duhet përcjellësh te publiku. Baleti Gjizel do të vijojë të shfaqet në Teatrin e Operës dhe Baletit për të gjithë artëdashësit deri më datë 16 mars.